Koncesionari i prodhimit dhe të pajisjes së shtetasve shqiptar me pasaport mban vetëm gjysmën e premtimit të dhënë. Pas aplikimit, pajisja me pasaport bëhet brenda afatit parashikuar, si pas pagesës që kanë bërë qytetarët, dhe duke marrë në konsiderat vetëm ditët e punës. Pranë sportelit të shpërndarjes e dokumentave biometrik në drejtorinë e policisë së shtetit në Durrës, qytetarët, teksa presin në radhë për ta marrë këtë dokument të rëndësishëm, shprehen se përgjithsisht afatet e prodhimit respektohen. Sa kohë është dashur që të vini? 3 ditë. Keni paguar kuponin normal apo do të përshpejtuar? Jo, të shpejtuar. Po kalon, kam marrë 2 herë tjera, ç'a? U bën 4 javë. Për 4 javë keni marrë kuponin. Ju keni paguar kuponin normal? Vetë kupon normal, normal po. Shumë shpejt ndoli, e kishja 3 ditë që, ndoli. Por është procesi aplikimit ai që zgjat pa fund, e që edhe ky është përgjegjësi e koncesionarit të prodhimit të pasaportave. Për shkak të kohës së shkurtër të qëndrimit në vendlindje, emigrantët blejnë kuponat për 180.000 lekësh të vjetra, me qëllim që të pajisen shpejt me këtë dokument ultimi. Ajo që ndodh është se atyre u duhen ditë të tëra, pse jo edhe javë që të aplikojnë. Në Durrës ka vetëm një sportel për të kryer procesin e aplikimit dhe këtu vijnë edhe ata nga Shijaku dhe Rrethinat, deri edhe nga Kruja. Kjo i bën qytetarët që të shprehen se ajo çfarë ndodh është vjellje. Ka marrë qytetin këtu, që presim rradh. Edhe sot ka 4 orë, 3 orë, nuk më kujtohet mirë. Jo, jo, urgent, 180.000 lek. Por në e kam gjep bile. 180.000 lek presim ka 4 ditë. Asni, e pa mundme, gjithë. Sa ditë keni? 4 ditë, 4 ditë. E premte, e shtunë, e diele, e hanë, e martë, pjekën 5, 5 ditë. E kina paguajt i 180 që. 180 që. Ha? Po përshpituar më kështu ka thonë ligjit, si mas ligjit kina veprune na. Ma Allah, 4-5 ditë sot këtu. Ditë e tretë, që vim këtu, jo të marrë certifikatën, jo të futësh letrat, jo letra nuk ka dalë, jo nuk ka ardhë nga komisariat i rrethit tjetë, se unë vim nga Kruja. Vim nga Kruja. Atë është, që kuptim ka të vim nga Kruja këtu, për qarë? Njëzët do të hikë një Itali, kanë halë probleme. Për shë bëhet e bëhet për 3 ditë, në gjësë bëhet 70.000 lekë. Sa ditë do rikë të mu? Sa ditë? Kjo është për që duhet? E pse të vuaj ka i shumë mund? Për një 2 sportela, se për 5 sportela të dalë në ty. Gjithë shqiptarë, gjithë të dalë me regula, me gjitha. Do rikën punja shtetit, i di që vendi punës. Kalamajtë kanë problemet e tyre. Më shumë vuaj këtu se sa në vendet tue. Muaj gusht shënon edhe fluksin më të madh të kësimit të emigrantëve në vend për të kaluar pushimet, ku vetëm javën e parë të gushtit numri i tyre arriti në mbi 30.000. Një pjesë e tyre për të pajisur me pasaport i drejtohen një sporteli të vetëm, gjë që tregon mangësinë në planifikim për të ofruar shërbimin e marrë përsipër. Qyteti i Durrësit po përballet me një trafik të rënduar gjatë këtyre ditëve të gushtit. Rritja e numrit të pushuesve dhe fluksi i emigrantëve është një nga faktorët që e shkakton këtë dukuri. Që në orët e para të mëngjesit, numri i automjeteve në qarkullim është shumë i konsiderueshëm, duke arritur dhe pikun e tij gjatë orëve të mbrëmjes. Kamera Adranet vëzhgoi sot situatën brenda në qytet dhe nga pamjet vihen në qartë numri makinave që presin në trafik për të shkuar në destinacionin e tyre. Ndërkohë që për të gjetur një vend parkimi edhe në përlagjet e qytetit, duhet ta konsiderosh veten me fat, ndërsa në rrugët kryesore të qytetit, ky është një mision i pamundur. Policia rrugore është vënë në dispozicion të qytetarëve për të lehtësuar kalimin e mjeteve dhe për të kontrolluar dhe parandaluar shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor, të cilat shpeshherë bëhen shkaktar të kësaj situate. Qytetarët këshillohen që në distanca të vogla, sipas mundësisë, të mos përdorin automjete. Qyteti i Durrësit është mësuar të jetojë me këtë fenomen gjatë sinës së verës, sidomos gjatë muajit gusht, sepse kjo dukuri ka vite që përsëritet. Situata normalizohet gjatë sinëve të tjera dhe nuk mbetet gjë tjetër veç se të shijojmë pushimet me të mirat dhe efektet anësore që ato kanë. Bilanci i tregtisë së jashtme të ekonomisë së vendit vijon të mbetet thellësisht në territor negativ, fenomen ky që përkeqësohet vit pas viti. Në 6 muajt e parë të këtij viti, ekonomia jonë eksportoi mallra me vlerë të përgjithshme prej afro 127 miliard lek, ndërkohë që importet janë pak më shumë se 255 miliard lek. Pasqyra është e njëjtë edhe gjatë viteve të kaluara. Në vitin 2014, të ardhurat nga eksportet mbulonin vetëm 46% të valutës që u shpenzua për mallrat e importuara,
ndërkohë që në vitin 2013 mbulimi qëndronte në afro 48%. Megjithatë, pavarësisht këtij bilanci negativ, po të marrim në konsiderat faktin se në vitin 2000 masa e mbulimit të importeve me eksport ishte vetëm 23%, raporti në 15 vitet e fundit ka ardhur duke u përmirësuar. Por kërkesat e tregut tonë për mallra vijojnë të plotësohen në masë të madhe nga mallrat e importuara. Italia vijon të mbetet partneri kryesor i tregtisë jashtme të vendit tonë, e në dallim nga vendet e tjera, bilanci me këtë vend fqinj është thuajse i balancuar. Në 6 muajt e parë të këtij viti në drejtim të Italisë kanë shkuar mallra shqiptare me vlerë 60.7 miliard lek, ndërkohë që të importuara janë mallra me vlerë 79 miliard lek. Por me vendet e tjera, bilanci është tejet negativ. Për këtë pjesë të vitit, vendi ynë ka importuar 22 miliard lek mallra nga Greqia dhe po kaq edhe nga Kina, ndërkohë që eksportet drejt këtyre vendeve janë fare të papërfillshme. Me të vetmin vend që ekonomia jonë mund të krenohet për bilanc pozitiv është Kosova, ku kemi eksportuar afro 12 miliard lek mallra, ndërkohë që nuk është bler thuajse asgjë nga prodhimet kosovare. Një tjetër element që bie në sy është fakti se krahasuar me vitin e kaluar, eksportet dhe importet janë thuajse në të njëjtat nivele, gjë që tregon se rënja e ardhurave doganore mbetet e pajustifikuar. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Haki Çako, teksa ka inspektuar sot pikën kufitare në aeroportin ndërkombëtar në Tereza, ka bërë të ditur se gjatë këtij viti në vendin tonë kanë hyrë dhe dalë më shumë se 9 milion persona. 2.2 milionet të cilve kanë qenë turistë të huaj. Ai ka bërë të ditur se policia kufitare dhe migracionit ka marrë të gjitha masat që turistëve të krijojnë të gjitha lehtësitë për të lëvizur sa më lirshë në të gjithë vendin, duke u garantuar atyre njëkohësisht dhe gjithë sigurinë e nevojshme. Ndërkohë, kreu policisë së shtetit u ka bërë thirrje qytetarëve shqiptar të mos largohen nga vendi për të kërkuar azil ekonomik në shtetet europiane, kryesisht në Gjermani, sepse askush nuk mund ta përfitojë atë. Sigurojmë se policia kufitare dhe migracionit dhe të gjitha strukturat e tjera policore në vend janë të angazhuara për të ndaluar dhe për të mos lejuar asnjë lloj organizimi ose lëvizje për qëllim azil kërkimi, pasi është një proces i cili tashmë dihet qartë që nuk favorizon lëvizjen me këtë iniciativë. Ne jemi në një bashkëpunim dhe një partneritet shumë të ngushtë me autoritetet policore gjermane, por dhe me të gjithë autoritetet e tjera policore të Bashkimit Evropian, duke siguruar qytetarët shqiptar se lëvizje dhe iniciativa të tilla jo vetëm që penalizojnë qytetarët shqiptar, pasi djegja e mundësisë së tyre për lëvizje të lirë dhe liberalizim të vizave i kushtozon ata dhe i krijon një penalitet nuk i jep mundësinë lëvizjes së mëpasme, qoftë për arsye turizmi ose për nevoja të tjera, por i sigurojmë se çdo mundësi e cila është bazë ligjore dhe në përputhje të plot me memorandumet dhe akt marrëveshjet e qeverisë shqiptare për të krijuar mundësi punësimi të ligjshme, duke krijuar dhe bazën e nevojshme për të mos qëndruar në përkampe. Rreth 120 persona aplikojnë çdo ditë për të pajisur me pasaporta biometrike edhe karta identiteti në qytetin e Gjirokastrës, ku kryesisht janë emigranta ardhur për pushime. Fluksi i lartë i aplikimeve ka shkaktuar radhë të gjata në zyrat e tyre ku punohet vetëm me një sportel ndaj qytetarët kërkojnë zgjidhjen e situatës. Aplikimi për pasaporta biometrike është kthyer në një mangë të vërtet për banorët e qytetit të Gjirokastrës, me 10 persona që ndrojnë në radhë për orë të tëra. Në temperaturat të cilat shkojnë deri në 40 gradë Celsius, të moshuar, por edhe fëmijë të vegjël presin për të kryer procedurat e aplikimit duke rrezikuar shëndetin. Situatat e krijuara ka indignuar qytetarët të cilët pohojnë jashtë kamerave se kanë paguar për të pajisur me pasaport në mënyrë të përshpejtuar, por duhet me ditë të tëra pa mundur të pajisen me letër njoftim, ndaj kërkojnë që sa më shpejt të gjendet një zgjidhje.
Kjo banes në fshatin Patin të jep përshtypjen e një shtëpie shekullore, e denjë për muze, por e vërteta është krejt ndryshe. Në këtë banes jetojnë katër anëtarë të familjes Kola. Kryefamiliari Tahir Kola e lindur me probleme fizike, që përfiton të një pension invaliditeti deri para 2 vitesh, tregon se tashmë nuk ka asnjë të ardhur tjetër përveç 30.000 lekë të ndihmës ekonomike. Në këtë banes gjen vetëm disa tasa me miell, enë krejt bosh, frigoriferin të kthyer në raft dhe asgjë më shumë. Kryefamiliari Kola në ato pak fjalë që thot, kërkon që instancat shtetërore dhe shoqatat humanitare t'i vinë në ndihmë. Unë e 20.000 lekë për 30.000 lekë për kraje sociale në qitë të kukun, nuk firmos. Pari? Jo. 30.000 lekë për kraje asë një lejtarë në qitër. A ta, bona djetrat një di vjetë. Varfërinë e iskajshme që është ulur këmbë kryq në familjen e Tahir Kolës nga fshati Patini bashkisë Klos e pohon jo pa emocion edhe fshinjë i tij. Shoh dhe deklaroj para kamerës se shoh në pozicion shumë të vështirë, unë me qenë se në 90.000 janë shumë dopta, nuk kam mos i bëni mukta, deklaroj vërtetë se më thas, më gjej më thas se më kilë më. Unë nuk kemi zotë më të mirë jetë me këtë. Por ne ju lutemi. Shqytjatës, lutëm shtjatit, që të vendë dyrë për këtë person, që me qenë në pozicion shumë vështirë edhe sakat, edhe i pa mundshëm që të jetojnë të majfëmijët. Greqia dhe Bashkimi Evropian kanë rënë dakord për detajet e marrëveshjes, të cilat gjatë 3 viteve të ardhshme do t'i japin Athinës një asistencë financiare prej 86 miliardë eurosh, marrëveshje kjo që synon edhe nxjerrjen e këtij vendi anëtar të Bashkimit Evropian nga kriza. Ministri grek i financave Euklid Tsakalotos nga Brukseli ka bërë të ditur se kanë mbetur për të qetësuar edhe 2-3 detaje të vogla, por marrëveshja është arritur. Në ditët në vijim, Athina do të përfitojë këstin e radhës asistencës financiare, afro 3.2 miliard euro, të cila do të ndihmojnë atë të kryej pagesat për muajin gusht dhe shtator. Pavarësisht se liderët politik të vendeve të eurozonës kishin rënë dakord për këtë paketë ndihme, ishin detajet ato që zgjatën procesin e negociatave. Skepticizmi mes vendeve të eurozonës ishte i lartë, pasi kjo është paketa e tretë e asistencës financiare që Greqia merr dhe rezultatet nuk duken askund. Vendi përsëri vijon të mbetet në qorsokak. Për këtë arsye, bisedimet mbi detajet e kësaj pakete të tretë ndihme ishin të tilla që Greqia pas 3 vitesh të ketë mundësi të marrë frymë lirisht e të hyjë në rrugën e rritjes ekonomike. Athinës i duhet të aplikojë 35 paketat e veçanta reformash, me qëllim që asistenca financiare të disbursohet. Por hapi i parë do të jetë miratimi i saj në parlament. Më pas, marrëveshja do t'i prezantohet për miratime dhe takimi të ministrave të financës e eurozonës. Hyrja në fuqi e marrëveshjes do t'a vërë qeverinë e kryeministrit grek Alexis Tsipras para domosdoshmërisë për disa vendimarrje shumë të dhimbshme, siç janë hapja e tregut energjetik, ndryshimi i tarifave portuale, liberalizimi i tregut të medikamenteve, reformimi i sistemit të ndihmës sociale, eliminimi i pensionit të parakoshëm, eliminimi i taksave favorizuese për ishujt e të tjerë. Vendimi i gjykatës kushtetuese italiane ka detyruar qeverinë të rrisë pensionet, duke bërë që 4 milion italian t'i drejtohen zyrave të postës për të marrë përfitimet e prapambetura. Në qytetin e Barit, pensionistët janë drejtuar sporteleve të postës italiane për të mësuar grafikun e shpërndarjes së përfitimeve që atyre u ishin mohuar për më shumë se një vit. Në fillim të vitit 2014, qeveria italiane, për të mbajtur nën kontroll deficitin buxhetor, vendosi të mos rrisë pensionet, duke mos aplikuar as rritjen që rregullon të zhvlerësimin e tyre për shkak të inflacionit. Ky vendim i qeverisë, i cili kaloi në parlament në formën e një ligji, u hodh poshtë nga gjykata kushtetuese. Në këtë mënyrë, pensionistët do të përfitojnë rritjen e munguar që nga fillimi i 2014-s. Në bazë të një grafiku i cili është shpallur pranë sporteleve të postës, pensionistët janë ndarë në kategori sipas pensionit që përfitojnë dhe çdo muaj për pjesën e mbetur të këtij viti do të marrin edhe pjesën e munguar të pensionit, e cila do të ndahet në këste për të mos rënduar buxhetin. Sapo u shpall vendimi i gjykatës kushtetuese pranë postës italiane, pati dyndje të pensionistëve për të parë se kur e kishin radhën, për të parë masën e rritjes së pensionit, si edhe për të mësuar se sa ishte shtuar pensioni i tyre. Rritja e pensioneve për të rregulluar ndikimin e inflacionit është 2.6%. Por në bazë të tabelës referuese, pensionet e ulta do të rriten më tepër.
ndërkohë që do të aplikohen edhe rritjet e tjera që qeveria italiane bën thuajse çdo vit e që për 2 vitet e fundit nuk ishin aplikuar. Kievi zyrtar ka akuzuar grupet armatosura të separatistëve pro-rusë se kanë sulmuar pozicionet e tyre në afërsi të Mariupolit. Sipas Kievit, intensiteti i këtij sulmi përbën një nga shkëmbimet më të ashpra të zjarrit mes rebelëve dhe trupave qeveritare që nga hyrja në fuqi e armpushimit në muajin shkurt të këtij viti. Mësohet se mbi 400 rebel të mbështetur nga tanke dhe mjete të tjera të blinduara kishin tentuar t'i afroheshin Mariupolit. Megjithatë, separatistët pro-rus kanë njoftuar se janë trupat qeveritare të Kievit ato që prej disa ditësh tashmë bombardojnë pozicionet e tyre. Ukraina sa i përket ndarjes administrative është organizuar në rajone, dhe rajonet lindore të vendit kanë një përqindje të lartë popullsie ruse. Pasi presidenti pro-rus Viktor Janukovic u rrëzua nga pushteti, rajonet lindore nisën protestat duke kërkuar bashkimin me Rusinë. Në tre prej tyre, në Donetsk, Luhansk dhe Kharkiv, shpërthyen edhe revoltat e armatosura. Kievi dhe vendet e Evropës perëndimore gjithnjë kanë mbajtur qëndrimin se është Rusia ajo që mbështet rebelët separatist. Në shkurt të këtij viti, palët ndërluftuese arritën një marrëveshje armpushimi, duke pranuar një lloj status quo-je. Rajonet lindore kanë mbetur nën kontrollin e separatistëve, por Kievi ka ruajtur disa pozicione kyçe. Ndonë se marveshja armpushimit parashikon vijimin e bisedimeve për njohin e të drejtës e vetë qeverisjes për rajonet lindore, gjithshka ka mbetur në vënd, duke bërë që her pas here të ndodhin shkëmbime zjarri me spalve. Palet akuzojnë njëra tjetrën për prishin armpushimit, ndërkohë që një dit më par, viktim ka nërën edhe vëzhguesit e organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Evropë.